Zoti Minister, e frita herë në shodrë brënda javës, si nishtë e që më njëta kërë Jemi këtu për të mbajtur angazhimin tonë për të dhënë vëmendjen maksimale Shkodrës dhe sigurisë qytetarëve të saj. Që do të keni diskutuar për ngjarje të tjera? Ministër, nuk ka asnjë gjë të rëndësishme. Do të ministër, ditën e sotme ne ka pasur kërcënime në futboll Bosnjë. A do pak